Deveteš ti kave diras. De di që janë balë e birë që ka dalë duka. Mosë edhe kryojnë teper për një kotë. Mësoj, vetëm diras të nuk duhet të kryojnë atë shumë për një. Ne kemi natërishë të marrë të gjithë masat të mërën që, por e të shumë duhet të përdori të autobus. Klube të ndërë në hapur. Përke une personalisht besoj se, ok, të marrë një kujdes, por nuk jemi në situatë që duhet të mbëllim kisha dhe gjamit, si pas me ndimit të. Jo, jo, kur bëhet fjallë për të bëllë kisha dhe gjamit, është fara ideja të. But what you must guide them people clearly, and also only when they come to the church, but also in their own behavior, to avoid, for instance, the old people like myself, to stay at home, not to go in different areas. Por, po, se janë disa nivele, edhe kjo e më të moshuarve që janë një pjesë në zërushme atyre që vinë për kisha, për gjamia, është mirë të dekurajohen, dhe të qëndrojnë në shtëpi, për të mos pas kontakte, sepse janë më vulnerabër, se faktikisht kjo është qartësisht një epidemi që prej ata që janë më të moshuar, ose ata që kanë smundje kronike, edhe, ose që janë të smur aktualisht në një diçka tjetër, që janë më do të prek, ose në sakë që mund të prek, ose nuk i kërcënon në jetën moshat e tjera, apo njerëzit e shëndetshëm. Dhe e më përgallë të tonë, në të gjithë qa. Edhe më duhet të reagohëm një, në të nëmë të kje vetëm 22 marë se nuk jetë që problem, pas a kje e s'ka problem, nuk e të kjeli shumë një esë, e shumë farë. Edhe në gjatë tyre kave parësish këtë e fundi, më duhet që të sensibilizojmë imamët ose miftit, që tjenë pra ndalus në taj kësaj epidemije, që që është koronavirusi. Pra dhe në vijim, në base edhe publikisht, do të vijojmë që ti e shumë e besimtar, përgjësi, dhe mund më lidhemi në kuadrat asaj që doli sot edhe nga qeveri, ja normal është, sepse për të mirën e poplit është. Kurse ku dhejmë puna kjo mbyllja, do mendojmë, do diskutojmë me në nërë se si mund bëhet për eventet, ceremonit e sektuar, që edhe përjavshme, ose diçka tjetër, sepse jeta njerëzore është shumë e rëndësishme. Edhe pse ndjeshmëria fetare e shpirtërore, siç shprehuaj mbyllja ose jo, është e lartë, ke njerëzit dhe keq kuptohet, por duke pasur parasysh gjithë këto element, do të mundohemi që ne t'i qartësojmë që në çdo rast të jemi të kujdesshëm. Mm-hmm. Që të parandalojmë që mos përhapet, dhe sidomos siç të sotria juve, siç thatë moshuarit e të tjerët, është rëndësishme, edhe ata mbase janë ndërgjegjësuar dhe dinë vetë që nuk duhet të frekuentojnë në këtë ambiente për arsye të shëndetit, sepse shëndeti është mbi gjitha. Pra, do shifim të gjëra edhe në vijim. Problema është që kemi një situatë të nevojshme të gjithë të popullit, do të bëjë pa mundur të largohet një tema. Jo, nuk që në vëmi larguar. Jo, është vëmi larguar, për pasë në... Për pasë në gjerë, në më ndje këtë faktë. Pa tjene e sa të shqipë. Sidomos për këta që janë moshuar, edhe sidomos për ato momente ku ka një ditë të posaçme në një kishë apo një gjami që mblidhen shumë njerës. Aty duhet me pasë kujdes që ti përsilën gjithë këto si të themi rregullat që e thyejnë ritualin në një farë mënyrë, sepse faktikisht puthja dorës apo dhënia duarve apo përqafimi që keni ju në ritualin tuaj apo qëndrimi shumë ngjitur gjatë kohës që falen njerëzit në xhami, që është shumë ngjitur sepse varet nga sasia, pra janë disa gjëra që janë mirë të transmitohen, dhe këto mund të transmitohen ju, se të nuk mund të bëjë qeveria të regula, apo t'i thot besimtarve kujdes atë, se është etike, po që në bashkëpunim me ju, edhe nga ana e sensibilizimit për disa regula shumë thjeshtë, sepse
Vërtet është një virus i panjohur, por nuk është murtaja e shekullit 15. Është një virus i panjohur që ka një vdekshmëri të ulët në raport me të tjera, se vdesin 1 milion njerëz në aksidentet në rrugë në botë, edhe plus kësaj edhe paniku, edhe ankthi, edhe pasiguria ndikojnë shumë edhe për vetë aksidentet, apo edhe për vetë ato smundjet e zemrës e tjere tjere që janë komplekse. Kjo ishte më shumë shqetësimi dhe më vjen shumë mirë që ju jeni shumë sensibilizuar dhe është mirë që ju vetë ta, po dhe me të tjere, pra me përfrim, me pozhatarët, me të gjithë për ti t'ja u dhënë këto porosi që ti kemë parasysh, sepse është një fazë ku duhet kujdes. Frika është absolutisht gjëja e gabuar, po kujdesi është gjëja e duhur. Duhet të kujdes para rënë në pesimizëm të qatë ndodhë, sepse e në shërfet të gabë, në rëbikoshur, u kemë një posibiliti të persuade them for all this movement. And I think that it will help. Po pra të tjetër për diskutimë, për dhe e në fakt edhe këtu në ndezime që kemi dhe në sëmëtarëve janë lezuar në kishat, në të gjithë kishat tonë, po kemi përmeti dure edhe ato ndezime që kishtë dhe Instituti për Shëndetin Publik para disa ditëve dhe Ministria Shëndetësisë. Por kemi dhe edhe ato ndezime të tjera, ku des ruinë dhe kuar, zëtë e këtë në kishat tonë, per punginë, per dorës. Po gjitha të gjërë të thumën edhe në takimet me ta dhe me publiku që është brënda në rite, edhe gjithmonë qëqura edhe me letrë të varë në devin dhe në probjetet e kultit, dhe mund qatësot, sepse synimi është i përbashkët gjithi një për ne, që sa më shumë për andalot, kjo mos për hapët. Dhe kjo nuk ka asë një gjë që përshtojmë, asë po e që është mëse e dukshme dhe e njohër bërë shumë, po e shikoj, shpresoj edhe në lutjet tona gjithë se cilin në ne që mos përhapën, mos në gjithët më shumë. Kjo është edhe mësishme. Por më mendoj që publiku përgjithsi edhe këta frekuentuqet në për kisha dhe gjamia, besoj që djenë më mirë kuptuas në këtë qështje. Sepse janë më rigorës në disa gjëra në lidhje me shëndetin e tyre dhe mos përhapën e kësaj gjë që është edhe më përhapën më shumë. And they will push people. Po gjëja më e thjeshtë, më e saktë, më e bukur që mund të lexosh për të marrë ato këshillat për epidemin dhe për të jetuar një kohë epidemie është ajo fjala e profetit që thotë mos shkoni aty ku ka epidemi, po nëse epidemia vjen ku jeni mos lëvizni. Është një themi. Është e mrekullueshme shumë, është shumë e mirë. Dhe realisht gjë që njerëzit do të bëjnë dhe kjo i bëni mua të kuptoj. Atje. Që kush ka ardhur në një zonë e prekur duhet të vetë karantinohet, mund mos ketë asnjë shenjë, po duhet të rritë të paktën 2 javë. Kush ka shenja, nuk ka nevojë të alarmohet, sepse nuk është e thënë që jetë korona, dhe nuk duhet të shkojë dali në vrap të spitalit dhe qenë shëndetësore, të është e një 127. Dhe në gjitha gjë që do të përsërit, është që më të përsonuarit janë ata që janë më të moshuar, dhe ata që janë të smurë. Ndërkohë që fëmijët e kalojnë pa problem, por ajo që ne bëmë në shkolla, më shumë ka lidhje me transmetueshmërinë se sa me rrezikun për vetë fëmijët e vetrit që mund të kenë rrezik ata. Problemi është që mund të transmetojnë tek të tjerët. Pra nëse janë fëmijët që vinë në familje që dikush është pikë, ose të është kontakti në një zonë caktuar, kjo sjell transmetueshmëri. Dhe kjo është arsyeja se nuk ka rrezik, do të thënë që nuk ka rrezik për fëmijën, për jetën larg qoftë, nëse nuk do diçka e arsyeshme në një rast, zot
por është çështje psikologjike, duhet ta luftojmë panikun, duhet ta luftojmë alarmin, sot po më thoshte që janë shkuar për supermarkete, për problem ushqime, nuk duhet të kaluar fare në to, sepse jeta duhet vazhdoj normalisht, por me kujdes, me ca kujdeset veçanta, me ca kufizime që duhet t'i bëjmë, duke ju shmangur kontakteve që në ndihmojnë të ndruhet qytetit për të ndruhet të tjerë, se së shpona rrugën e në vetëm të rrugën e tjerë. Kujdesh dhe shpesh. Mirë, shumë faleminderit. Faleminderit shumë. Edhe pastaj do të qëndroj në kontakt nëse ka ndonjë zhvillim tjetër dhe do ishte mirë që edhe disa mesazhe të dedikuara nëse i bëni me ju për mesazhe të shkurtra që ti drejtoheni sigurt. Jo, po edhe ti kemi ne, se kemi mundësi që ti e përbëjshur në për burime të ndryshme, se tu problemi kryesor është infodemia. Vijnë informacione nga gjithë andej, edhe vetvetiu, ti ku shkon merresh me lajme, lexon një herë më shumë fjalën vdekje se sa fjalën shpëtim, sepse vdekja e për lajme nuk është shpëtim. Është hallumave. Po zë të prekeni se po jemi një shumë dhe në lëpurë. Si javim në shumë dhe nëse javim dorë njëri tjetët, shumë një falimderit shumë. Falimderit. Falimderit. Në pashë. Si javim dorë, po. Falimderit. Ushe, në pashë. Në pashë.